Mirë se u gjej të gjithëve. Kërkoj ndjes për zërin. Po, do kaloj. Do ta nisim programin me një foto shumë të bukur, sërish që na vjen nga një vajzë e vogël, këtë herë nga Irlanda na ka ardhur kjo foto. Vlora Ahmeti është zonja që na e ka nisur, është vajza e saj, para se të flej, gjithmonë lexon një libër. Ku ka më mirë se sa kështu? Vazhdoni të na dërgoni fotot tuaja, edhe nesër do të nisim programin ton pikërisht me këtë tematik. Ju duke lexuar një libër në Facebook në Rudina Magjistari, profilim në Instagram gjithashtu Rudina Magjistari, ose mjafton të postoni në profilet tuaja në Instagram me hashtagun Rudina dhe më pas edhe ne kemi mundësi t'i shohim në mënyrë që të zgjedhim edhe foton e fundit më të bukur për ta mbyllur javën ditën e nesër me pra pikërisht me këtë tematik. Ndërkohë do të kalojmë tek i ftuari special që na vjen në ditën e sotme. Ai është një sportist që e njeh i madh i vogël, që e duam shumë. Emri i tij tingëllon shumë fort kur e shqiptojmë. Lorik Cana, 13 vite si një futbollist profesionist, 6 vite kapiten i kombëtarës sonë të futbollit. Ne do ta kemi sot në studio për të mësuar çfarë është duke ndodhur aktualisht me jetën e tij, të thënat e të pathënat, kështu që e mirpresim më një herë me shumë duar trokitje Lorik Canën. Kënaqësi që kam Lorik, mirë se erdhe në studio. Gjithmonë me atë foton tënde ikonike në sfond që tregon Shqiponjën, e ke akoma atë tatuazh besoj, ëh? Po, nuk hiqet. Se vetë tu është dhe tu kam përshtypjen që njohin të gjithë, apo ke shtuar ndonjë rrugës? Ja, ka 2-3 vjet që nuk kam shtuar. Sa ke gjithsej? Nuk e di, kam gjithë shpinën e mbuluar. Gjithë shpinën e mbuluar me tatuazhe. Por gjithmonë të njëjtat simbole pak a shumë. Simbolet e patriotike apo jo të kombit. Patjetër. Bukur. Mirë Lorik, ky vit ti je shkëputur nga futbolli, supozoj që ti je pak më i lirë në jetën tënde, ke pasur më shumë kohë për të bërë gjëra të tjera. Si ka ndryshuar jeta jote gjatë këtij viti? Ka ndryshuar shumë, patjetër. Meqen se kur je fëmijë dhe pak je, mund të themi, i përgatitur për të bërë ose për të dhënë mundësi vetes më bëj profesionist, dhe kur ja të del fati për të arritur profesionist dhe futesh në botën e, në këtë rastin tim, futbollit, ti je impenjuar çdo ditë, gjatë gjithë periudhës të vitit me profesionin tënd, duke u fokusuar tek performanca dhe për t'i dhënë mundësi më të mirë për të pasur një karrierë sa më të pasur. Kjo sigurisht ka anët negative të saj, që janë udhëtimet negative në aspektin e kohës për të kaluar me familjarët. Dhe patjetër kjo pjesa e pas futbollit të mundson që të mundosh të rekuperosh këtë kohë me familjarët. Me peshën si je pas futbollit, se gjithmonë ky është problemi me sportistët që lënë sportin apo jo. Me tregu drejtën, viti i parë ka qenë shumë i vështirë. Viti i parë kam shtuar 10 kg. Pra viti i parë pas ka qenë i vështirë. Ke shtuar 10 kg. Viti i parë kam shtuar 10 kg dhe i thashë ka një vit që nuk kam shtuar më. Kri ke ardhur në peshën tënde. Deri sa ta gjenat të balancin. Unë të falenderoj edhe një herë, dashur që je këtu, do t'ulemi së bashku. Dhe ndërkohë dua që ta kujtojmë pak Lorikun. Lorikun në momentet e shkëlqimit të vet në fushën e vlerë, në kolazh le themi, me momentet e bukura të Lorik Canës në fushën e futbollit. E ndjekim. C'est pas fini. Le PSG but. Et bien l'ouverture du score pour l'Olympique de Marseille du capitaine Lorik Cana sur ce cafouillage et ce ballon mal dégagé par la défense. Yeah, you can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can run the mile, you can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you could get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people. Who can't be? Who can't be? Who can't be? Who can't be? You can move around town, you can break rocks.
nostalgji për fushën e futbollit të merr malli? Shumë. Merr malli shumë dhe besoj do na merr malli gjithmonë, sepse atë knatësinë që ta jep fusha është vështirë ta rigjesh në çfarë do lloj aktiviteti, me çfarë do lloj mirësh pastaj është shumë vështirë. Cili ka qenë momenti më emocionues? Ti ke pasur shumë të tillë, ne pam disa prej tyre. Pa i pari që të vjen ty në mend nëse bën një bilans, le të themi, të momenteve të tua më të bukura në fushën e futbollit. Fushën e futbollit. Ka pas patjetër shumë, sepse ka pas atë shumë ndeshje, unë pak a shumë zyrtarisht, ndeshje zyrtare, po flas ku mluajt gati 600. 600 ndeshje. Gati 600 ndeshje dhe patjetër ka pas shumë të veçantë gjithmonë ndeshjet me kombëtarën. Patjetër më kujtohet një ndeshje me Greqinë që kemi luajtur në Tiranë ku për herë të parë ishin shumë tifozë shqiptarë nga gjitha trojeve tona. Sigurisht gjatë gjithë kohës kur përfaqëson në ekipin kombëtar është diçka më e veçantë. Viteve të fundit me kulminacionin dhe ndeshjen në Armeni ku e mbyllëm kualifikimin, sigurisht është diçka e veçantë. Pastaj nga ana klubit, më kujtohet patjetër ndeshja e parë profesionale me Parisin, që mbetet diçka e jashtëzakonshme sepse ti punon si fëmijë për të arritur aty. Dhe me Marseille ndeshja e parë sepse është klubi i cilin kam qenë tifoz, dhe kur ti arritësh të ëndrrësh tënde, ëndrrën tënde ta realizosh, ta bësh realitet, është diçka shumë e veçantë. Shikoj që ke këtë pesë në jakën e xhaketës, që është numryt apo jo? Është numri, është pak a shumë numri i cili më ka ndjek gjatë gjithë kohës në kombëtare dhe pak a shumë është jam identifikuar dhe njerëz identifikohen me pesën, plus e kam edhe në kuadrët fondacionit që ja kam lënë fondacionit me numrin 5 dhe është diçka që më shoqëron gjithmonë. Si është kjo fondacion me numrin 5? Po, fondacionin ja kam lënë Lorikcana 5 Foundation dhe simboli, sigla e fondacionit është një L dhe një C e cila e formon një peshe për të identifikuar pak a shumë edhe fondacionin. Bukur, urime edhe për fondacionin. Një iniciativë që ti ke marrë kohë dhe fundit për të sistemuar ambientet në kopshtet publike apo ambientet sportive në kopshtet publike. Sakt. Apo jo? Kjo është, pak të është programi parë. Fondacioni është diçka që të cilin e kam shumë për zemër. Derisa të filloj në të ardhmen, të filloj një karierë si drejtues dhe të shpërngulem nga i prapë jashtë nga Shqipëria, sepse planet janë të rrisë pak të edhe një vit, ose brenda dy vite të filloj karierën e drejtuesit me shumë mundësi jashtë Shqipërisë, po i japë më shumë të nga vetja dhe nga koha fondacionit. Fondacioni me të diçka e cili unë e kam shumë për zemër, së pak ti të vazhdosh të jatësh një kontribut për vendin tëndë, ose së pak ti të jepësh shembuj të duhur se si na mund të investojmë në gjeneratat e ardhme. Programin e parë e ka për fëmijët, si shumicën e programet që do ketë, për moshën e kopshtit, quhet Kindergarten Program, dhe për fëmijët ne shkojmë në kopshtet publike, si në këtë rast këta dy të parë që i kemi në Tiranë, shkojmë në kopshtet publike, ndërtojmë një ambient sportiv për fëmijët, dhe kemi një program i cili është ndërtuar për fëmijë që ti shoqërojnë ata çdo ditë gjatë gjithë vitit për të urritur me vlerat e sportit dhe besoj kjo është një mënyrë fantastike që edhe ata të fillojnë rrugtimin e tyre në jetë bashkë me sportin dhe shpresoj që dhe me shumë mundësi brenda këtij viti do jem në dy qytete të tjerë në Shqipëri dhe në pranverë në Kosovë. Kur duart rrugitje sepse meriton iniciativë shumë e mirë. Mirë, Lorik, e mban mend momentin kur je shkëputur nga futbolli, ka qenë ne kemi një material për ta kujtuar pak, emocionues për ty, për gjithë sportdashësit, momenti kur ti ke dhënë lamtumirën tënde në fushën e blerë, ka qenë në qytetin e Shkodrës apo jo? Në një ndeshje atje? Ishte ceremonia, domethënë unë kisha një vit që kisha lënë futbollin, por gjithsesi mundoheshim të gjeshim dhe momentin e duhur sipas ti përshëndesim njerëz dhe në stadium dhe sigurisht ishte diçka ishte e veçantë. Aty të ka shëqyruar bashkëshortja dhe djali? Ka shëqyruar bashkëshortja dhe djali, me qenë se Monika është italiane, që lojke që ishte kunder Italisë, dhe pa tjetër që të gjithë ishim me fanilën tonë. Përfshirë edhe Monikën. Përfshirë edhe Monikën, sigurisht. Edhe djali është, edhe une në faktë, u emocionova sepse ishte hera parë që unë me djalin dalë në publik, dhe nuk ishte ndodhe, sepse nuk e ekspozojmë shumë, me qenë se është i vogël. Dhe pa tjetër, më duke vetja, ka bëndo emocione që s'kishte lidhje, se isha mësuar me publikun, por duke pasur me vete, ishte diçka e veçantë. Bukur.
kujtime të bukura këto dhe Sami që dhe i ketë fiksuar emocionore sërish tani, ëh, kur e kujton. Po patjetër, patjetër. Emocionosh. Ama gjithë kjo karrierë, gjithë këto vite, gjithë këto, le të themi, kohë interesive në sport, ëh, ke bërë, ke qenë sportisti i dalluar gjithmonë, kapiteni më pas në skuadrat ku ti ke luajtur apo edhe i kombëtarës. Ke menduar që të gjithën këtë ta përmbledhësh në një dokumentar apo jo? Në fakt nuk ka qenë absolutisht iniciativa ime, ka qenë një Andi Deçka, është një djalë i cili ka punuar me vite dhe vazhdon të punon si regjisor dhe gazetar sportiv tek Supersporti. Dhe ai djalë ka momente që unë fillesha karrierën në Francë, ka filluar karrierën e tij të gazetarisë dhe më thoni kemi bërë një karrierë të përbashkët. Pasi që përfundoi karriera, ai erdhi tha ndëgjon Lorik tha, un kam dëshirë që të minimalisht me mundësitë që kam dhe me aftësitë që kam të dalim me një film dokumentar i cili mund ta kesh edhe ti dhe mund ta mbajmë. Dhe është munduar që të bën diçka sa më të mirë, të shkon në vende ku kam luajtur, i takon familjarët dhe të shpjegon pak a shumë edhe historinë. Ka dal shumë material, ka dal një diçka shumë e mirë pa tjetër, dhe besoj do e shfaqim në muin dhjetor, do e shfaqim në kuadrë të një mbrëmje të cilët jemi duke dashur të organizojmë në fillim të dhjetorit. Unë aty pa tjetër i kom dhënë kohën time për t'ja dedikuar, dhe sigurisht besoj është mirë për të pasur diçka të cilët mund t'a mbajmë dhe mund t'ja tregojmë. Dhe ne sot kemi një fragment ekskluziv për të teleshikuesit. Unë të falenderoj shumë që na vure në dispozicion, sepse është herë e parë që ti flet për këtë dokumentar. Është lajmëri, le të themi, që kemi për botën e sportit këtu në Shqipëri, kështu që e kemi ekskluzive të gjitha. Është hera e parë, sepse patjetër do fillojmë ta shfaqim në dhjetor. Është komplet nisja iniciativa e Andit. Unë e munduar t'i rri afër. Shpresojmë që edhe gjatë mbrëmjes për shfaqjen e parë, se do e shfaqim me një version shumë të shkurtë, do e bëm një mbrëmje gala të cilët do i ftojmë dhe ambasadat, njerëz përfaqësues të vendit tonë, bizneset, që të mundojmë edhe të ngrejmë fonde edhe për fondacionin, sepse interesin e kam që me projektin e filmit të mbështetet dhe fondacioni, sepse është një fondacion bamirësie dhe ka nevojë për të ndihmën e të gjithëve. Por është hera parë këtë trailer të shkurtë kam parë vetëm njerëz të cilët ne ja kemi kërkuar ndihmën ose kompanitë që e ka kërkuar Andi, por besoj që ishte një mundësi e mirë sot të fillojmë të ta shfaqim filmin ose ta prezantojmë pak. Një fragment e kemi në mënyrë ekskluzive sot në program, e ndjekim. Rëndësin time, shpirtërore, që të më kam andruta, kam edhe qunin futbolist, se e disha që një dit, gjitha ato që s'kam arritone në karierë dhe në jetën time, ndoshta një dit andrajsha, që me Lorikon do t'i arrim këto qëllimet që nuk i kam arritur kur. Isha 6 vjeç, për herë parë kur kam luajtur futbol, luajshim aty në lagjën tonë, dhe më kujtohet shumë mirë disa momente ku vendoshim gurt në për rrugë dhe u deshim e ndërprej lojen, kaloshin makinat, i heqim gurt. U deshim të kam gurt. Pa tjetër kishte edhe arsimet tjerë, por shumicën e kohës në merke futbolin. Vishin fëmijët e banesës, ata ma ta mbaj Loriki ma i vogël, po kishin qef ta milion si golman. Kjo kur dvike të kart, ceta, hajde thuj, ose se këta veqen gogëm, unë e përdu me mshu topit. Kjene o zhleke, o shkeke, o brake, që është të mo? Si karakter, si fmi, dhe në futbol, E kam urryer gjithmonë humbjen. Bile më kujtohet që nga inati dhe nga dëshira më vishin lot. Por nuk kam qenë asnjëherë, më thon vetja. Më shumë kam munduar se që të fitojmë. Kjo ka rëndësi. Një qunë dhe vogël, me një forcë të papërshkrueshme të gjujtjes ti topit.
Thus është i ku 15 vjeç, e ky ishte atë ku 4-5. Ky ishte pak i çuditshëm. Edhe ma vonë më ndej, kur filluam na me i tregu njerëzve, çfarë ka qenë Luriku i vogël në këtë vend, ngelëshin pa fjalë. Shumë interesant. Duhet jetë shumë i këndshëm të gjithë ndërtuar. Duke referuar feminist ky fragment që ne pam, po ka shumë e shumë të tjera, kështu që duhet shihet patjetër. Shpresoj që për publikun e gjerë të jetë mundur të shfaqet edhe në televizion ose ndoshta në kinema. Po, do të keni një plan të tillë. Është me qenë se me të drejtat e filmit, unë thjesht kam dashur që të del diçka e mirë, të tregohet në mënyrë më të mirë rrugtimi. Mandej të drejtat unë e di që për shembull është Digital Bi, i cili e ka mbështetur dhe një pjesë të filmit, por shpresojmë që të ketë akses sa më shumë në cinema, besoj do jetë për një kohë të shkurtër, dhe patjetër do shfaqet edhe nëpër platformë. Dëshira sigurisht që është mandej të shfaqet në sa më shumë njerëz të kenë akses, aq më mirë. Në fund do jetë, se kjo është në fund është qëllimi i këtij projekti. Bukur, pam prindrit aty, të vërshirë gjithë familja, besoj të gjithë. Aty ishte babi, shfaqen nga pak. Ishte gjyshja, ishte gjagjaj i nanës, më thonë, ishin pjesët të Prishtinës edhe të Gjakovës. Bukur. Një djalë nga Gjakova, shumë i lidhur me Kosovën, me Shqipërinë, gjithmonë i ke pasur temat e tua të preferuara këto, gjërat që të kanë përfaqësuar vazhdimisht, martuar me një vajzë italiane, por që duket që e ke shqiptarizuar shumë, kam përshtypjen, në? Me Shqipe si është Monika? Po sigurisht që unë me qenë si jam rritur, kam qenë 7 vjeç kur e kam lënë Kosovën. Vetëm klasën e parë në shkollës fillore. Më dhe jam shku në Zvicër, jam shku në Francë, kam komuthuar gjithanej. Kurse Monika ka qenë e Romës italiane, cile ka jetuar njëtin ambient me njëtin qytet, dhe pa tjetër që besoj unë e kom dikuar ma shumë për të bërë ma shumë shqiptare, se ajat mund më të bënë ma shumë italian në këtë rast. Pa tjetër që ka qenë dishka që është bërë në mënyrë shumë naturale. Është një person i cili ka ndryshuar komplet perspektivën e jetës nga dashuria që kemi, nga lidhja që kemi, dhe kohën që jemi duke kaluar jetuar në Tiranë, ndihet jashtëzakonisht mirë, dhe më thonë. Kupton shumë mirë Shqip. I pëlqen Tirana? Kupton shumë mirë Shqip. Disa herë kjo Tirana nuk na mundson që ta mëson edhe më shpejt, sepse kur është në vështirësi ja fut italisht. Po, edhe ne kuptojmë të gjithë italishtës. Kurse kur vjenë në Kosovë ka pak më problem. Mandej mund disa herë më kap se unë djalit i flas vetëm shqip, i flas shumë edhe me dialektin e Gjakovës. Ai më tha jo, sa dush më mësu dialektin letrar, sa se duhet më marr vesh gjithë. Por është jemi mirë, domethënë besoj që është diçka e cila ka pasuruar familjen tonë. Dhe është mirë që edhe djalit rritët, sigurisht kanë disa kushte që unë i këpëndu para martesore, dhe absolutisht djali nuk duhet të thynë zinxhirin së paktit të traditës të gjuhës, sepse na që jemi këtë qenë në emigracion që kemi uthtuar shumë, vjen momenti gjenerata parë deri diku mund të mbanë, gjenerata dytë më ndej puthuaj se ka humbur gjuhën. Dhe unë nuk, sigurisht, kur martohesh për dashuri dhe martohesh për partnerin e duhur, por ka vështirësitë veta, sidomos sa pikpamja gjuhës, por kjo nuk duhet me qenë një argument për mos me bë më të mirë. Bukur, jeni 4 vite martuar me Monikën tashmë, nga qershori 2014 në Spesadium. Kemi 7 vite bashk. Fiks 7 vite bashk, domethënë këtë periudhën të 2011-s dhe kemi 4 vjet martesë. Ne kemi një fragment nga dasma juaj, nga dasma që keni bërë në Itali, se keni bërë një në Prishtinë, një në Itali, siç e do zakoni, po me qëllim të gjithë. Me qëllim, domethënë, të kemi qejuar imazhet e Italisë, sepse ajo në Kosovë, ja në Kosovë doli komplet jashtë kontrollit, na kishim ftuar, 500 veta dhe erdhën 650. Dhe kam përshtypjen edhe këto animazhe jo shumë të konsumuara, këto të dasmës e Italisë. Sa për dhënë detaje teknike që ta kesh të qartë. Në Itali, me qenë se e kishim shumë vështirë të ftojmë njerëz të Monikës, sepse u bëjke shumë vështirë, pa tjetër që une
duke parë edhe ti e din se është dëshira e prindve tanë për të bërë darsmen të ne dhe absolutisht këtë gjë nuk ja heqa gjallë në botë prindve të mi, ishte e sigur që do bëshim darsmen në këtë rast e kemi bënë Prishtinë. Kurse kja në Romë, ndodhi me një cimëri shumë, mund themi intime, ishim 50 veta gjithsesi, rreti shumë i ngushtë, kurse kja në Prishtinë, Monika kështi vetëm prindrit, dhe 650 njerëz tjerë ishin të mit, që unë janë 150, është nuk i një fshafare, po është kjo tradita të ne, edhe në Shqipëri, besë është njësaj, është tradita të ne që prindrit të ftojnë, me qenë se ftesa bëhet nga prindrit, Monika tha, si t'ja boj une që nuk i një, po i tha, rritë qëtë se diso si njës vetë, kështu që vetën qesh. Ama nga dasma italiane e Lorik Canës, le të shojmë një fragment, ndjekim. Your smart mouth drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be all right. My head lokal, shieshit nga larkë se e ke treguar diçka të tillë. Po, e kom treguar. I kërkove ti numre telefonit pasaj, apo ja dhesë? Jo, ja dhash numre telefonit. Ja dhe ti numre telefonit. Se ishim në ambjent në restoranis, kisha shumë koqë, isha në Romë dhe isha me shoqnin, me shok të skuadrës edhe me mikun tim të ngushtë që ka ndarë një pjesë të madhe të rrugëtimit tim me Gentin edhe në fakt ishte miku im Gentit i cili e pa dhe thaj është po ishin dy, ishin Monika me një shoqe, ta janë dy goca që po punë. Po mirë, atëherë ishim edhe të ri edhe se kishim problem, dhe më thonë këtë pjesën e të shikuarit, dhe qëlloj që ishte një pjesë të largë të restoranit, po ku u shifshin njërit, më thonë, shiko, unë, në momente që shikoj që jam shikojke, ose kur shikoj ose kur shikoj këta domosë dhe momentin që bëra do të thonë një gjë komplet siç u bërgë përpara si para se të largoja pa i fol fare lash numrin e telefonit dhe ja kamarierës dhe kamaria çoj dhe ma jam shkruajti mua në fillim mas dy dite dhe unë me qenë se flitësha italisht po jo në mënyrë perfekte flitësha mirë ja ktheva anglisht u bori kurioze dhe unë atëherë kisha ardhur në Shqipëri për kombëtarën dhe u ktheva pas 10 ditë në Romë dhe u takum në Romë dhe që atëherë filloj dhe me thonë të nifemi dhe të frekuentohemi. Martesa juaj u bekua dhe me një djalë. Ne kemi përgatitur një material, një insert, një kolazh me fotot tuaja më të bukura, të treve ju, të familjes, kështu që e ndjekim dhe kthehemi në studio. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We make these memories for ourselves. Sa familje bukur, sa familje bukur. Mirë, si është Floriku si baba? Këm pas fatin që me djalin e kom shiju në mënyrë të jashtëzakonshme.
sepse po të kishte ardhur, unë kam pas dëshirë të kem fëmijë edhe më herët, por po të kishte ardhur më herët me impenimet që kisha gjatë gjithë karrierës, nuk e kisha shijuar në të njëjtën mënyrë dhe besoj ka qenë gjë më fantastike që në momentin që e kum lënë futbollin, kum lënë më herët se ç'duhet për nga planet, nga perspektiva, sepse kum lënë herët në krahasim me të tjerët, kum pas mundësinë që këtë që jeta ime të jetë mbushur me djalin. Dhe kom kaluar shumë kohë me ta, ja kom dedikuar jashtëzakonisht shojë dhe jemi lidhur në mënyrë të jashtëzakonshme, bile edhe kur më duhet dy ditë me ikë me lëvizë, qoftë për fondacionin, qoftë për punë, më merr malli në mënyrë të tmerrshme. Dhe kjo besoj ka qenë për fat. Mandej mundohem që të jem një baba sa më prezent, sa më i mirë, sepse fëmia një herë rritet, nuk mund të mrinë moshën adoleshencës edhe ti të thuash u kam gabuar, prit me kthehemi mrapa. Që kjo është një përgjegjësi shumë e madhe dhe është në fakt gjëja më e vështirë për ta realizuar njëherë që të fëmin ta vush në binar të duhur, qoftë nga besimi një herë dhe qoftë nga edukata dhe gjëra të tjera më vonë. Ka një emër shumë të bukur, Boj, keni, është një emër shqiptar, një emër i vjetër. Po, është emër shqiptar, emër i lirë i vjetër absolutisht. Do të pëlqente që ai të bëjë futbollist të rritë? Unë doja le komplet zgjedhjen se çfarë ka për të bërë në jetën e tij. Po do të të pëlqente domethënë ideja, nëse? Mund do më unë një gjë do të them, unë aty do e them që jetë sporti një pjesë e rëndësishme jetës tënde, profesion apo jo, është diçka e rëndësishme, sepse është diçka e cila ty të marrë ekuilibër, qoftë në mendje dhe në qoftë në trup, dhe është diçka e cila ke vetëm gjëra të mira për të marrë. Mandej nëse vendos me u bë sportist në të bëhet absolutisht jo. Qoftë jo patjetër që do japi mundësi që ai të pasionet e ti ose preferencat e ti ti bën punë, se një person është diçka që e përsërisë jashtëzakonisht shumë unë, një person e cilje pasionin e ti arrit që ta shëndronë në profesion, besoj është një fatë shumë i madhë. Sa u Bojken i tani? Bojken sa po ka mushur 3 vjeqë, dhe më thonë në fund shtatorit. Në fund shtatori ka mush 3 vjet, jemi këtu, jemi shpërngullur familjarisht në Tiranë, s'pakti deri në vitin tjetër, ka filluar dhe kopshtin në Tiranë, dhe sigurisht është një bekim për jo vetëm për ne, por për çdo familje, çdo prind të cilët ja jep Zoti mundësinë me pas një fëmijë, është një bekim i jashtëzakonshëm. Sigurisht nuk kemi dëshirë ta lojmë me ni, por sigurisht është një mrekulli, është një dritë, është një dashni e cila ty ta ndryshon komplet jetën. Përpara unë në rastin tim isha fokusuar tek karriera, isha fokusuar tek patjetër tek familja, por në momentin që të lynë ty një fëmijë, busola, veriu tregon gjithmonë fëmijën dhe çdo gjë që bën e drejton në atë qëllim. Bukur, pra, do t'i bëni një vllau ose një motër, pas kanë plan. Do t'i bëjmë patjetër asnjëherë. Akoma. Para disa ditë më pyetën dhe u bë pak kështu një fallëj se unë thash do patjetër kemi dëshirë për ta bërë. Alo, nuk i kemi hi punës. Pak nga pak. Por unë Bojke në shtator vitit dashëm bëhet 4 vjeç. Dhe patjetër nëse dojmë ne që kur bëhet 4 vjeç ta ketë një vllaj dhe motër, do e mendojmë nga viti i ardhshëm të fillojmë të përgatisim diçka. Me plan. U thoj diçka, e përmend shumë shpesh këtë. Lorik, punën e vitit, edhe një vit e përmend disa herë gjatë bisedës, edhe një vit të paktën jemi këtu. Duket sikur janë shumë të konkrete planet për të zhvendosur në Shqipëri. Janë edhe njëkohësisht nuk janë. Për arsyet që të gjitha projektet s'pakti këto vitet e ardhshme që kam për t'i bërë janë të lidhur me një vend dhe me një klub. Dhe në momentet që realizohet, mund të them operacioni i për të marrur një klub të futbollit, unë mandej do i bashkohem atij projekti për të bërë drejtuesin e atij klubit. Aja mund të merr 6 muaj, mund të merr 1 vit, mund të merr 2 vite. Derisa nuk është mbyllur operacioni me klubin, në atë moment unë jam këtu, do vazhdoj të veproj për fondacionin, ta çoj përpara kauzën e fondacionit. Po për klubin jemi kurioz, është afër, është larg, është në Evropë? Me shumë mundësi në Zvicër. Në Zvicër. Okej, okay. Kemi këtë ekskluzive edhe këtë apo e ke thënë edhe herë tjetër?
Kind of. Në Zvicër pra mund tjetë destinacionet tjetër, ju të zhvendë vëndi ku do të banesa tjetër e juaj. Mund tjetë destinacionet tjetër, dhe më thonë, ne kemi një, kemi me disa partner janë në plan që të bën pronar të një klubi, pa tjetër që jemi duke biseduar me vëndet të ndryshmë. Zvicra është si një prioritet, dhe me shumë mundësi do dëshiroja që të provojën time të bëjë të bëjë. Mirë, shumë, shumë sukses edhe mbarësi. Temi tek Monika dhe tek familja, për bisuar. Monika, marrëdhëniet e me Kunatat, si ka, ti ke dy motra, po jo? Kom dy motra, kom një motër, Laura, cila është 33 vjeqe, është e martuar, ka dy goca, dhe të voglën, në krahasim me mua kemi 19 vjet diferencë me Leën, e cila është 16 vjeçë. Kjo është e gjithë familja jote? Po, këtu domethënë është kjo është daton nga Stambolli, ka ja 8 vjet kjo familje. Kjo, është baba, nana, motra vogël e cila tani është rritur dhe gjyshi dhe gjyshja. Kjo është 2010, kjo fotografi ishte në Stambol në atë kohë. Një familje shumë e bukur, me sigurt prindër edhe motra shumë krenar për djalin dhe vllajën e tyre. Kemi disa foto të tua të cilat në sjellin Lorikun në një plan shumë më privat, le themi, si familjar. Është një foto ku Loriku shfaqet duke bërë pazar. Ma komento pak atë foto, është shumë e bukur. Me sa shpesh del ti për pazar, Lorik? E çfarë marrdhënie ke ti me kuzhinën, me të gatuarit, me ushqimin? Ashtu këtu mundohem më bëj si eksperti i pjeprit. Po, pa tjetër ushqimi mirë, gjërat e mira, gastronomia, më pëlqen njërë zekon e shumë, pa tjetër vreja që nga këto fotot këmë nuk pak pesh, por prapë se prapë është një pasion. Këmë pas fatin që këmë gjiruar gjatë gjithë jetës dhe këmë provuar Francën, Italinë, Turqinë, oke për kuzhinë, Anglijën, nuk është që këmë pas në eksperiencë mirë, por sigurisht, më pëlqen, nuk gatuj shumë vetë. Janë disa gjëra që i bëj vetë, por nuk gatuj shumë vetë. Qëfar gatuan vetë? Peshkun. O, për mirë. Pak më të ti, të gatuat peshkun zish pak. Peshkun. Nuk është që kom shpik në e gjo, por në mënyrën e përgatitës të peshkut, jam një gjakovarë që jam bo labë nga pak. Mirë. Dhe përsa përket pjatës të dhe të preferuar në shie? Një pjatë gjyshës, besoj si shumë nga një nga gjyshës, e bën një pjatë, ne i thojmë, është në fakt në tavë, sigurisht që për para atë ne ishin ato furat e vjetra, të cilet është shumë vështirë për të gjetër njëti në shie, se për para nuk ia ka pasë në qytetet tjera të Shqipëris, po me shumë mundësi po, ishin furat të posaçme. Dhe me thonë, njërës përgatitëshin tavat në shpi. Po, po, edhe. Edhe i përgatitë që ishin në furë dhe që ishin ma. Po, gjyshja kërë bëjke këta me një tavë me, ishte me perime, ishte me patligjon, dhe me thonë, ishte me qepë edhe me mishë të vichit, e ka një shije të papërsëriqë. Ajo mbetet pjata jo të preferuar. Ja mësuam dhe këtë, ndërko kemi një tjetër foto, sërish simpatike të Lorik Canës, ashtu si që se kemi parë ndo njerë, e shfaqim, Lorik Cana duke bërë një trajtim fytyre. Ja ku kemi këtu me maskë, do të besonit që ky është Lorik Cana në datë maskën e verdhë është Lorik Cana, unë po të mos më thoni zë besedot. Por është, në disa e njerë kanë të shofin, me qenë se të shofin gjithmonë në njetin loj konteksti kornize, është mirë disa me të regu me arë me një mënyrë komplet të ndryshë dhe besoj ishte një moment të mirë, kam fatin që këtu në Tiranë kam një grua e cila është e ka salonin e vetë, quhet Alma, e cila është e njohur në Tiranë dhe kam fatin përveç që ta kemi mikesh dhe të familjes, disa herë dhe t'ja lejë vetën të kujdesit për Kështu që ti e trajton vetën, më tregu pak se jam shumë kurioze, është mirë që edhe meshku t'japin këtë loj mesaje, se në përgjësit të vetëm gjinia femërore për kujdesin për trajtimet. Mua më vjen mirë që edhe meshku t'sot, në fakt është që kam filluar, po jo të gjithë flasin, edhe është mirë që ti në e tregon këtë gjë. Ta është di Rudina, gjithka ka të bëj edhe njëherë është jeta, higjenia jetës, më ndej është gjithka edhe si pas mundësis.
Besoj në vendet tonë ka pavarësisht, dhe më thonë, vështërsies disa ekonomike që ti mund të lejor, sepse dhe diku kjo gjo ka një kosto. Mm-hmm. Dhe pa tjetër, një shumicë e madhe nuk kanë mundësin më shku të këse, por mund të marrin, dhe më thonë, mënyrë se si gjatë gjithë planit ditorës e të jetës të kujdesen dhe të bëjnë disa gjërat vogla të përmirsohen. Unë për shkakun nuk kujdesem atë shumë se sa duhet, por kam mundësinë që kam gjithmonë gruan që më rrim mrapa ose miq që të cilët më rrim mrapa, po patjetër shumë njerëz të cilët mund do dojnë që të kenë mundësi me shku të shkojnë, mm-hmm. por disa edhe me gjëra të vogla mund të përmirësohen. Mm-hmm. Gruaja shef një diferencë. Se ti po flet, po neve na hyri një top në studio. Duhet ta marrun me patjetër. Lorik. Mere mikrofonin. Ne erdhi një top në studio, mikrofonin se duhet të dëgjohemi. Se kur vjen gjithmonë një top i tillë në studio ne pa bërë ca xhonglime, nuk ka kuptim apo jo? Si thua, ëh? Vjen gjithmonë? Vetëm kur kemi njerëz special si puna jote. Ose do mundohem ta lidhi unë këtu? Ja, të ndihmoj unë. Ja, një sekund, ashtu. Jemi në regull. Ja, tek e kemi ta një topin e ndërprejnë, po ku ka më bukur se sa me një top të tila, që më të e për ku që zi, po, të bëjmë sa gjonglime këtu, do të bëjmë se kemi gjonglime. Ta mam një shesh të vërtet. I ku marru. Monika më bën shpesh një vretje të kë... Me qenë se italian ban për kujdesje kur shkon atje në Itali, sigurisht atje kanë edhe ata edhe mundësine e kushteve e cila lejon më kujdes më shumë. Por e kanë edhe një fokus pak më të veçantë. Mm-hmm. Për shembull kur vjen në Tiranë, me qenë se Tirana deri diku mban një farloj elite ekonomike ku njerëz kanë pak më shumë mundësi, shef një diferencë shumë të madhe mes meshkujt dhe femrave. Mm-hmm. Do të thonë te na shef femra që janë yje të kujdesura mirë, të rregulluara mirë kujdesen. Kur shesh shpesh ishe pjesën mashkullore të cilët janë më pak të kujdesur, ose me bark, dhe më thonë shef një diferencë shumë madhe mes gjinisë mashkullore dhe femrore. Mm-hmm. Kur vjen në Kosovë, a thotë, në Kosovë meshkut janë më të bugur se sa në Tiranë, ose në pjesën e jugës. Po, e janë, është të vërtë, jam dhe akord në Monikë. Eja, Lorik, eja, se do bëjmë ca gjonglime. Së mënu që më shtim me bëtë gjënglime në gjatë programit tëmë. Nuk mund pashtë jo, unë e dija këtë kërë që vërënda e bëm fakt të kryer. Nuk e di me, janë të përstashme me këpucë që këtë shumë. Ska përëm, do e bëjmë me gjumë. Ako më mirë. Unë duha pasaj që ti, unë e di që janë duke në ndjekur gjithë Shqipëria. Programi në shumë ndjekur edhe ti besoj di këtë, po i ke të gjithë njerëz që të duan para ekranit në këto momente. Për para sa mbyllim më pas, dua që të thuash një mesazh për ta, çfarë ke për t'i thënë, ndoshta teleshikuesve, atyre që duan sportin, atyre që ta dhurojnë ty si person, si sportist, një mesazh, me që kjo është një ndërtakime dhe tuat pak më të rralla tani, duke mos qënë më gjithmonë në fushën e blerët. O, me anësi që mbetemi të mesazhet ma të thjesht, ma kërësor, ma bazë, të cilët njerëz mund t'i thithin shumë shpejt. Me rëndësi është që ne jetojmë në një vend, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, i cili ka kaluar tranzicione dhe akoma besojmë në fazë, ka kaluar periudha të vështira, por pa dashur të djegum një brez, ose pa dashur të japim më pak rëndësi një brez, por ne duhet mundohemi që secili në pjesën e vetë jetesës të bën më të mirën që ta lojmë vendin më të përshtatur, me kushte më të mira, më përshtata për gjenerata që do vinë mandej. Dhe kjo është diçka shumë e rëndësishme. Gjithmonë Loriku i ka pasur të forta edhe këto mesazhe që ka dhënë historikisht, kështu që do ta përmbyllim me këtë momentin tani të vetëm me gjuhën e studio. Lorik Çana. Bravo. Fantastike! Sa ke gjithë sot
qëllova me zotë ngjyrë. Po ishte momenti mrekullueshëm ky Lorik. Emocione të shumta që shtove këtu në bisedën tonë, unë të falenderoj shumë që ishe sot në intervistë. Kuroj mbarësi, kuroj fat për gjitha gjërat që ti bën. Gjithashtu. Por puna aty s'ka braktisur asnjëherë, gjithmonë të ka nderuar, kështu që do të vazhdosh të ecësh në drejtim të suksesit siç ke bërë deri tani. Të falenderoj edhe një herë dhe të uroj më të mirë. Shumë shumë kënaqësi. Faleminderit. Ne kemi reklama, kemi shpejt. Ta gjuajmë ne këtu.